Të nderuar teleshikues dhe të dashur, më Krishtin ja ku takuam për emisionin Besimi i Krishtere Orthodhoks. Krishti u ngjall. Në këtë emision duhet flasim për disa gjëra që janë të vjetra, por të rishfaqura përsëri në shoqërinë njerëzore. Sot do flasim për paganizmin, panteizmin dhe neopanteizmin. Pavarësisht se fet monoteiste, feja judaike, feja krishtere, por më vonë u shfaq edhe feja islame, ndikuan në shoqërinë njerëzore që t'i largonin njerëzit nga idhujt dhe t'i drejtonin në adhurimin e një perëndie. Shikojmë se në vende ku tradicionalisht ka ekzistuar besimi në një perëndi, njerëzit janë dhënë përsëri drejt të paganizmit, drejt adhurimit të natyrës, drejt të fatit, drejt idhujve dhe sot më tepër i drejtohen vallxhorëve, mediumëve, shenjave faciese se sa adhurojnë Zotin dhe i kërkojnë ndihmë atij. Prandaj mendoj se është shumë e rëndësishme që ne të trajtojmë këto çështje dhe të kuptojmë se ç'është paganizmi, panteizmi dhe neopanteizmi i shfaqur si thash në kohën e sotme. Paganizmi vjen nga latinishtja paganos, që do thot fshatar në kuptimin e njeriu të paditur, dhe paganizmi ishte një emërtim që tregon një gamë të gjerë besimesh dhe ushtrime shpirtërore apo fetare mbi fet natyrore, pra njerëzit besonin në natyrën si një zot, e adhuronin natyrën, në fet animaliste, pra njerëzit besonin në kafshët si kur ishin ato zota, dhe në fet politeiste ata besonin se kishte shumë perëndi. Ne dim se monoteizmi u rishfaq në botë në kohën e Abrahamit. Abrahami ka jetuar në vitet 2000 para Krishtit, pra rreth viteve 2000 para Krishtit, dhe në atë kohë njerëzit ishin paganë, kryenin rite dhe ceremoni pagane të adhurimit të natyrës, adhurimit të kafshëve, adhurimit të njerëzve. Ky adhurim shoqërohej me sakrifica, oferta, ushqimesh, kafshë, madje edhe me sakrifica njerëzish. I pari pra që besoi se ekziston një perëndi, si na thotë shkrimi i shenjtë, ishte Abrahami, që jetonte në Mesopotaminë e sipërme, dhe ai vui në punë mendimin e tij racional. Kuptoi se perëndi nuk mund të ishin idhujt, statuja të bëra nga dora e njeriut, por dikush që ishte përmbi njeriu dhe krijues i gjithë universit. Madje duke parë dhe rregullin e krijesës në qiell dhe në tokë, ai filloi të kuptojë se nuk mund të kishte shumë perëndi, siç besonin paganët politeist, por duhet ekzistonte një perëndi e vetme. Prandaj perëndia krijues, i cili është trashëdent, që do thotë perëndi përmbi të gjitha gjërat, jashtë kohe hapësire dhe plotësisht i veçantë nga universi dhe në asnjë mënyrë i ngatëruar me të, dhe perëndia imanent që përshkon gjithë universin si ku të ndodhur, ndonse mbetet i veçuar prej krijimit, në qenie dhe në esencën e tij i shfaqet Abrahamit. Dhe në Bibël, në librin e parë të Biblës, pra në Zanafillit, na thuhet: "Por Zoti i tha Abrahamit: largo nga vendi yt, nga të afërmit e tu dhe nga shtëpia e babait tënd, dhe shko në vendin që ta tregoj. Unë prej te do të bëj një kombë të madh, do të bekoj dhe do ta bëj të madh emrin tënd, dhe ti do të jesh një bekim, dhe unë do të bekoj të gjithë ata që do të bekojnë dhe do të mallkoj ata që të mallkojnë. Tek ti do të jenë bekuara të tëra familjet e tokës." Dhe Abrahami besoi Zotit që ia vuri në llogaritë të drejtësisë. Pra, Abrahami duke vënë, siç thash, në punë mendimi racional, besoi në ekzistencën e Perëndisë dhe Perëndia i u shfaq Abrahamit. Nëpërmjet Abrahamit u themelua në botë feja monoteiste, besimi në një perëndi. Prandaj ai quhet ati i besimtarëve monoteist, dhe nderohet nga tre fetë monoteiste, nga judaizmi, krishterimi dhe myslimanizmi. Nëpërmjet Abrahamit, Isakut dhe Jakovit, të cilët janë patriarkët e popullit izraelit, u formua populli jude. Një popull që kishte për perëndi Zotin e Abrahamit. Ky popull, nëpërmjet profetit Mojsi, i cili lindi në vitin 1571 përpara Krishtit, mori ligjin dhe 10 porosi që janë, si them, struktura e ligjit. Këto porosi ishin një gardh i fortë që e mbronte popullin e Izraelit nga kombet pagan, nga përzierja me kombet pagan. Dhe në porosinë e parë thuhet: "Unë jam Zoti Perëndia yt, që të nxori nga vendi i Egjiptit, nga shtëpia e skllavërisë, nuk do të kesh perëndi të tjerë para me. Nuk do të bësh skulpturë ose shëmbëltyrë të asgjë që ndodhet aty
në qejt ose këtu poshtë në tokë, në ujëra dhe në nën tokë. Nuk do të përkulesh para tyre dhe as do të shërbesh, sepse unë Zoti Perëndia yt jam një Perëndi xhelos që dënon padrejtinë e etërve mbi fëmijët e tyre deri në brezin e 3 dhe të 4 të atyre që morren, dhe unë jam dashamirës për mira për ata që më duan dhe zbatojnë urdhërimet e mia. Pra kjo është porosia e parë që mori Mojsiu nga Zoti dhe pastaj Mojsiu ja dha popullit të Izraelit. Zbatimi i kësaj porosie ishte i detyrueshëm dhe kusht për ekzistencën e popullit Izraelit. Sa që Izraeli haronte këtë porosi, pra ai adhuronte idhujt e paganëve, atëherë ai ndëshkoi nga Zoti, sepse kjo shikoi si tradhti dhe mohim i Perëndisë. Ja çfarë thuhet tek profeti Jeremia. Prandaj kështu thot Zoti: ja, unë do ta jap këtë qytet në duart e kaldezëve, në dorë të Nabukodonosorit, mbretit të Babilonisë, i cili do ta marrë, sepse flet tani për izraelitët, kanë ndërtuar gjithashtu vendet e larta të Balit, që janë në luginën e bijve të Hinomit, në mënyrë të kalojnë përmes zjarrit bijt dhe bijat e tyre përder të Molekut, gjë që unë nuk e kisha urdhëruar dhe nuk më kishte shkuar kur ndërmend se do të kryej një gjë të tillë të neveritshme, duke bërë Judën të mëkatoj. Judaizmi monoteist e ngriti njeriu në një stad të lartë intelektual, duke shkëputur nga adhurimi i krijesës së palogjikshme, pra nga adhurimi i gurve, drurve, kafshëve, dhe vuri në komunikim nëpërmjet lutjes dhe ofertave me qenien e gjithdijshme të Perëndisë, që si krijuesi çdo krijese di në mënyrë të përsosur çdo mister të jetës, të çdo gjallëse dhe të njeriu, përfshi këtu të shkuarën, të tashme dhe të ardhmen. Kjo pra e bënte popullin Izraelit një popull elit, të ndryshëm dhe dallueshëm nga kombet primitiv, kombet pagan, madje judenti shikonin kombet dhe praktiket e tyre me përbuzje dhe i quanin me nofkën gojem, pra qen. Sepse kombet jetonin pa vetdije, ata thjesht jetonin në instinktet shtazore. Kurse i vetmi popull që adhuronte krijuesin ishte, si thash, populli jude, pra ishte një popull elit, një popull që mendonte me ashtu siç duhet dhe nëpërmjet lutjes dhe ofertave ai lidhe me qenien e gjithë ditur, dhe kjo pra e lartësonte popullin e Izraelit. Profetët e Izraelit ironizonin perëndit e kota të paganëve, të cilat krahasuar me Zotin e Izraelit, që kishte emrin unë jam ai që jam, këto perëndi pagane nuk ishin të zota të përpinin holokastët me zjarr hynor, ashtu siç bëri Zoti me lutjen e profetit Ilia. Të lajmëronin të ardhmen ashtu siç bënin profetët, të sillnin shpëtimin, dhe kështu ato në të vërtet pra perëndit pagane, të cilat ishin të heshtura, tregonin se nuk ekzistonin, por thjesht ishin prodhime të fabrikuara nga dora e njeriut. Ja çfarë thot përsëri profeti Jeremia, i cili ka qenë një profet që ka qortuar shumë idhujtarin. Sepse zakonet e popëve janë kotësi, sepse është si dikush që pret një dru në pyll, punën e duarve të një punëtori me sëpat. E zbukurojnë, thot, me argjend dhe me arë, e fiksojnë me gozhda dhe çekiç që të mos lëviz nga vendi. Idhuj qëndrojnë drejt si një palm dhe nuk mund të flasin. Duhet i bërtasësh, sepse nuk duhet i mbartësh, sepse nuk mund të ecin. Mos keni frikë për tyre, sepse nuk mund të bëjnë asnjë të keqe dhe s'kan mundësi të bëjnë të mirën. Askush nuk është i ngjashëm me ty, o Zot, ti i madh dhe emri yt është i madh në fuqi. Pra, të gjithë profetët e dhjatës së vjetër, gjithnjë e ndriçonin popullin e Izraelit që të kuptonte se ekzistonte vetëm një perëndi, dhe gjithë perënditë e tjera, të cilët adhuronin kombet, ishin perëndit të rreme, të sajuara pra nga mendjet e prishura të njerëzve. Edhe krishterimi, i themeluar nga vetë Zoti Jezu Krisht, biri i Perëndisë dhe biri i njeriut, i cili erdhi si një përmbushje e ligjit dhe profetëve, e ironizon perëndit të pagane duke i quajtur pjellet të fantazisë së marrë të njerëzve. Apostulli Pavli, që është dhe goja e Krishtit, në letrën drejtuar Romakëve, flet kështu për paganët. Duke deklaruar veten të urtë, u bën të marrë dhe e shndërruan lavdinë e Perëndisë së pakalpshëm në një shëmbullim të ngjashëm me atë njeriu të kalpshëm, të shpendëve, të kafshëve, katërkëngshve dhe rrëshjanorëve.
Apostulli Pavli këtu e ka fjalën për idhujt e paganëve, për statujat e tyre, që e ndryshuan të vërtetën e Perëndisë në gënjeshtër dhe adhuruan dhe shërbyen krijesës në vend të krijuesit që është i bekuar për jetë. Amin. Tertuliani, një shkrimtar i Krishtere, i cili ka jetuar në vitet 160-230 pas Krishtit, tallej me paganët duke përmendur listën e pafund të perëndive që kishin shpikur paganët. Ja çfarë thot ai. Madje dhe shtëpi të publike, restorante dhe burgjet kanë perënditë të tyre. Në ditët festive kurora lulesh dhe deg dafinash dhe dyert ishin plot me idhuj pagan, madje dhe një të shtitur si dhe reagim plot besytni, Jupiteri të bekoft. Pra, kjo ishte gjendja ku krishterimi e gjeti botën në atë kohë. Gjatë kësaj gjithë kjo e vërtet që na zbuluar nga shkrimi i shenjtë për kotësinë dhe marrëzinë e paganizmit dhe të ritualeve të tij, i dha të drejtë edhe shkenca, e cila, siç dim, u zhvillua në ato vende ku njerëzit besonin një perëndi të vetëm, krijues të gjithë të dukurave edhe të padukurave. Prandaj, feja monoteiste dhe shkenca që lëvizin në terrene të ndryshme përvoje, që u përgjigjen prirjeve të ndryshme të nevojave shpirtërore të njerëzit, ato jo vetëm që nuk bien ndesh me njëra tjetrën, por përkundrazi përfaqësojnë dy fiksione të çmuara të vetëdijes dhe të mendimit njerëzor. Sipas aksiomës që thotë edhe shkencëtari i madh Einsteini, shkenca pa fen është e çarë dhe feja pa shkencën është e verbër. Pra, si feja monoteiste, edhe shkenca kanë të njëjtin mendim se paganizmi i shoqëruar me idhujtari është i gabuar. I takon një periudhë të errët të padijes njerëzore dhe është një fyrje e dinjitetit njerëzor. E dinjiteti njerëzor i cili u krijua sipas ikonës Perëndisë, dhe jo që të sundohet dhe të kontrollohet nga krijesa, por që me mençuri dhe vizion ta sondojë dhe ta përdorë krijesën në interesin e tij. Por shkrimi i shenjtë Bibla na zbulon diçka tepër serioze, që nuk duhet anashkaluar. Brapa gjithë kësaj marrëzie dhe shumëllojshmërie idhush, aktrimesh okulte, qëndronte i fshehur regjizori, një frymë gënjeshtare që quhet djall, ose si çelëson dhe Zoti Jezu Krisht, babai i gënjeshtës. Tek tora, ligji, paganizmi shikoi dhe dënoi si një lidhje drejt për drejt me demonët. Populli i Izraelit, që infektohej nga ritet pagane, sipas profetëve, bitën në një kurvëri shpirtërore dhe dënohej nga Perëndia. Sepse sipas konceptit biblik, Zoti shikoi si burri dhe Izraeli shikoi si gruaja e tij. Pra kishte një lidhje martësore të ngushtë ndërmjet Izraelit dhe Zotit. Profeti Osea thot: populli im konsulton idhujt e tij prej druri dhe shkopi i tij jep udhëzime, sepse fryma e prostitucionit i devion dhe ata kurvërohen, duke u shmangur nga perënditë e tyre. Ata bëjnë flijime mbi majat e maleve, degin temjan në përkodra, në lisin, plepin dhe bafrën, sepse i atyre është e këndshme. Prandaj bijat tuaja kurvërohen dhe nuset tuaja shkelin kurorën. Pra, profeti Osea na tregonte se sa që populli i Izraelit bënte rite pagane, atëherë ai bënte një kurvëri shpirtërore. Pra, largoheshe nga Zoti, e tradhtonte Zotin dhe bashkohej me demonët. Ashtu si një grua tradhtonte burrin e saj dhe shkonte me dashnorin e saj. Të njëjtën gjë pra bënte Izraeli. Edhe në dhjetën e re, shikojmë që Zoti Jezu Krisht quhet dhëndëri dhe kisha është nusja. Prandaj, edhe apostujt e Krishtit tërheqin vëmendjen ndaj atyre të krishterëve, të cilët binin në rite pagane. Shikoni çfarë thot apostulli Jakovi: O shkelës të kurorës, a nuk e dini se misia me botën është armiqësi me Perëndin? Ai pra që don të jetë mik me botën bëhet armik i Perëndisë. Mos pandeni se shkrimi thot kot, fryma që ri në ne na lakmon deri në smir. Apostulli Pavli është akoma më kategorik dhe flet në mënyrë të drejtë për drejtë kundër krishterëve që ishin me dy standarde. Pra, adhuronin Perëndin, bënin dhe rite pagane. Ja çfarë thot apostulli Pavli: ju nuk mund pini kupën e Zotit dhe kupën e demonëve. Ju nuk mund të merrni pjesë në tryezën e Zotit dhe në tryezën e demonëve. A duam ne të provokojmë Zotin deri në xhelozi? A jemi ne më të fortë se ai? Krishterimi i cili u porap në gjithë kombet, duke qenë i ndryshëm nga judaizmi,
që ishte një fe e konservuar në një popull dhe një vend, pati përballje dhe sfida të shumta për jetë vdekje me paganizmin, i cili ishte një fe shtetërore në atë kohë. Dhe perandoria romake ishte mbështetur me fetë pagane dhe perandoria romake e shikonte krishterimin si një rrezik, si një kërcënim, sepse krishterimi ishte kundër adhurimit të idhujve dhe feve pagane. Dhe mund themi se për 3 shekuj krishterimi ka luftuar dhëm për dhëm me paganizmin e perandorisë romake dhe kundo që ushtri, dhe mund themi se të krishterët e dëshmuan besimin në një Zot dhe në Jezu Krisht si shpëtimtar me gjak martiri. Ata asnjëherë nuk u toroqën, por ishin gati që edhe me gjak të vullosin se besonin në një Perëndi dhe në Jezu Krishtin si Zot dhe shpëtimtar. Dhe gjatë 3 shekujve të parë janë vrarë 11 milion të krishterë. Prandaj të dashur me Krishtin duhet kuptojmë se në qoftë se shoqëria njerëzore u shkëput nga paganizmi, kjo nuk u bë lehtë. U deshin 3 shekuj përpjekjesh nga të krishterët e vërtet që t'i mësonin njerëzit pagan se ishin të gabuar. Me ardhjen e Konstantinit të Madh në vitin 274-337 pas Krishtit, dhe me bashkëpunim me perandorin e lindjes Licinin, u bë edikti i Milanos, ku në këtë edikt u shpall lejimi i fesë krishtere krahas me fetë e tjera. Ja çfarë thuhet në këtë edikt: se kemi vendosur të garantojmë respektin e kultit ynor, t'u sigurojmë të krishterëve e gjithë të tjerëve që ndjekin lirisht çdo lloj forme besimi që t'u pëlqej, me qëllim që çdo ynë që banon në qiell të na ndihmojë ne të gjithë ata që janë nën pushtetin tonë. Pra, në ediktin e Milanos kemi lejimin e krishterimit si një fe tjetër krahas feve të tjera në perandorin romake. Por, pavarësisht se dha ky edikt, përsëri paganizmi kishte terren dhe shikoni çfarë thot Tertuliani për të krishterët asaj kohe, se si ata përballonin shoqërinë me paganët. Ai thoshte: ne jetojmë bashkë me ju, nuk braktisim as sheshin, as banjat publike, vaskat, as punishtet, as bujtinat, as tregun, as ndonjë vend tjetër tregtie. Ne lundrojmë bashkë me ju, luftojmë bashkë me ju, bëjmë bujësi bashkë me ju, por nuk shkojmë në festat tuaja. Ne nuk i blejmë kurorat për dafine, po blejmë lule, nuk blejmë temjan për tempujt, nuk u kontribuojmë tempujve, po japim më shumë lëmos se ju, ne përmirësojmë biznesin meqense nuk mashtrojmë. Pra, të krishterët, pavarësisht se jetoni me paganët dhe secili në atë kohë, pra mbas ediktit të Milanit, kishte të drejtë të adhuronte Zotin e vet, të krishterët kategorikisht nuk merrnin pjesë në festat pagane. Pra, ata ishin të ndarë dhe goditjen përfundimtare paganizmi e mori kur erdhi perandori Theodhosi i Madh në vitet 379-395 pas Krishtit, i cili e deklaroi krishterimin si fe të vetme të perandorisë romake dhe që nga ajo kohë paganët morën goditje përfundimtare. Dhe madje ata nuk e quanin veten Helen, sepse fjala Helen do të thoshte në kuptimin e paganit, një njeri i cili adhuron idhujt, dhe kështu mund themi se krishterimi duke marrë pozita shtetërore, përfundimisht e ndaloi paganizmin si një fe adhuruese në perandorinë romake. Por gjithë kjo supremaci e doktrinës dhe moralit krishter kundër paganizmit dominoi deri në shekullin e 15, ku në Evropën perëndimore u shfaq fryma e rilindjes. Rilindja që do thotë rishfaqje e filozofisë pagane që ishte e zhytur në arrest prej shekujsh, filloi të shfaqet përsëri në Evropën perëndimore. E shikojmë në arkitekturë, në letërsi, në filozofi, në muzikë dhe në gjitha këto arte kemi një rishfaqje të frymës pagane, të personazheve pagan dhe të ritualeve pagane. Rilindja riktheu në qendër njeriun, sipas filozofëve të lashtë Epikur dhe Aristotel, që kishin parë njeriu si autonom dhe të vetmjaftueshëm. Ashtu si kishte bërë dhe filozofi Protagora, i cili thoshte njeriu është masa. E gjithë kjo tendencë
e rinindjes ishte që Zoti dhe morali krishter të spostoj nga qendra e jetës shoqërore duke u ringjallur kultura pagane. Gjatë rilindjes u krijua fjala humanizëm, e cila nuk kuptonte kujdesin për njeriu, mirëqenien, kënaqësinë dhe lirinë e tij për të kuptuar, eksploruar dhe zhvilluar potencialin e tij të plot brenda botës natyrore. Pra, humanizmi e ngriti njeriu në qendër. Pra, deri në atë kohë ishte Zoti në qendër dhe njeriu vërtitej rreth Zotit. Por se me humanizmin Zoti u largua në cep dhe u vendos njeriu në qendër. Kjo frymë e papërmbajtur e rilindjes bëri që naturalizmi, panteizmi, skepticizmi dhe filozofi të tjera pagane të dinin sërish në sipërfaqe me një forcë të madhe. Ashtu si dalin ato ithrat që pavarësisht se i kemi prerë, ato rishfaqen përsëri. Kjo tendencë i dha frymëzim teorive të tjera si deizmi, që si teori thoshte, Perëndia vërtet është shkaku i parë, por nuk kishte më marrëdhënie të vazhdueshme me natyrën dhe njeriu. Mbas deizmit u shfaq racionalizmi, që hyjnozonte arsye njerëzore si burimi vetëm i vetdijes njeriu për të fituar njohuri, si dhe mjetin e tij të vetëm për mbijetesë. Racionalizmi e futi botën perëndimore në epokën e njohur të iluminizmit, ose epoka e arsyes, që dominoi deri në shekullin e 18. Në këtë shekull e më pas, tendenca për të mohuar ekzistencën e Perëndisë trascendent dhe imanent u legjitimua nga teoria e evolucionit e Charles Darwinit. Kjo solli pastaj ateizmin, që ishte një mohim i hapur dhe arrogant ndaj Zotit krijues, ndaj çdo ligji dhe morali fetar, sidomos një luftë kundër krishterimit. Ateizmi pastaj solli fashizmin, nazizmin dhe në fund solli komunizmin, i cili anuloi me forcë çdo fe e moral, duke e quajtur fen opium për popujt. Por teoria e evolucionit mbeti utopi, po ashtu dhe ateizmi, sepse pavarësisht se u ndihmua nga komunizmi, dështojnë ato vende ku implementua nga forca e regjimit totalitar. Dhe meqense njeriu është një qenie psikosomatike, pra njeriu e kërkon Zotin, sepse kështu është krijuar nga Zoti, ashtu siç thoshte dhe Volteri, nëse Zoti nuk do të ekzistonte, ne do ta krijonim atë. Mënyra më efikase për të shmangur njeriu nga Perëndia trascendent dhe imanent ishte rishfaqja e paganizmit dhe e panteizmit në kohën e sotme. Tani le të flasim pak për panteizmin. Panteizmi si fjalë vjen nga greqisha që do thot pan, pantheos, ose gjithë perëndi, dhe u shpik si term në vitin 1705 nga studiusi irlandez Johan Toland, i cili e përdori për sistemin filozofik që e identifikonte Perëndin me botën. Ai thoshte, Perëndia është mendja dhe shpirti i universit. Koncepti panteist thotë që Perëndia është gjithçka dhe gjithçka është Perëndi. Pavarësisht se duket si një koncept fetar monoteist, ai në vetvete është një formë e ateizmit, sepse Perëndia pushon së qenë një qenie personale me ligj dhe moral, po thjesht është një energji impersonale e përhapur dhe e njësuar me natyrën. Panteizmi, i cili e ka origjinën në një paganizëm të lashtë dhe është mbartur deri në ditët tona nga fetë lindore si budizmi, hinduizmi, sufizmi, teozofia, bëhet gjithnjë më i fortë dhe gjen terren sot në turmat e njerëzve në lëvizjen e epokës së re. Në lëvizjen globaliste të sinkretizmit fetar, ku të gjithë fetë do bashkohen në një. Panteizmi është një fe pagane që çon njeriu asgjikundi, që drejton njeriu drejt kaosit dhe me konceptin se Perëndia dhe universi janë një. Kështu, liria njerëzore në panteizëm nuk ekziston, sepse sipas panteizmit ne nuk kemi gjë tjetër veç se pika ujë në një oqean kozmik pa individualitet dhe identitet personal. Pa parime etike dhe dimension moral, ku nuk mund të dallojmë dot të keqen nga e mira dhe të mirën nga e keqja. Asgjë që ndodh rreth nuk është rastësi, por babai i gënjeshtës, atë që tham dhe më përpara, që gënjeu brezat e paganëve, përsëri me të njëjtën skenar, po mashtron dhe brezin e sotëm, që cilësohet si një brez i pabez dhe i prishur. Grupet që sot përbëjnë mozaikun e kohës së re, ose sipas yllësisë së
ujorit, do me thënë sipas tyre toka ka dal nga zona zodiake e peshkut, që i përkiste kohës së krishterizmit, tashmë ka hyrë në zonën e ujorit, që siguron kohën e re. Sipas koncepteve filozofike të kohës së re, por që janë koncepte filozofike pagane, Perëndia është një forcë e verbër pa lëndë, një energji botërore, një mbindërgjegjshmëri dhe jo qenie personale ose shoqëri personash, ashtu siç besojmë ne të krishterët, në një perëndi, po në 3 persona, Atë, Birë dhe Shpirti i Shenjtë. Idhulli botëror i kohës së re është panteistik, bashkimi pra i të gjithë feve. Pohusit e kohës së re predikojnë duke thënë se të gjitha janë një dhe gjithë bota është një copë e esencës Perëndisë dhe jo personal. Të gjithë pra gjendemi sipas tyre në një udhtim unik, zhvillues, rrethor brenda gjendjes së mineralit, bimës, kafshës, njeriu dhe botës që në fillim e lashtë. Pra, për panteistët, neve nuk jemi një qenie thjesht personale që vendosim vetë për jetën tonë, por i jemi pjesë e një gjëje të madhe e cila lëviz dhe ne jemi pra një ingranazh i vogël i këtij ingranazhi të madh dhe nuk mund t'i shmangemi fatit ton. Prandaj, panteizmi është një fe fataliste. Njerëzimi gjithnjë më shumë po bëhet fatalist, ashtu siç tham dhe në fillim të bisedës. Dhe ai po pushon se qenë një person dhe thjesht po bëhet një numër shumë fishor. Njerëzit po jepen pas shërbesave okulte, panteistike, si për shembull mbas jogës, apokrifizmit, hipnotizimit, spiritizmit, magjisë së bardhë, magjisë së zezë, rikarnacionit, mjekësisë alternative, e cila bazohet në apokrifizëm për ekzistencën e energjive dhe qendrave energjetike të njeriu. Këto të gjitha në vetvete janë praktika demoniake që krishterimi dhe kisha orthodokse i ka luftuar që në kohën e paganëve. Por, që siç tham, u rishfaqin përsëri, sepse djalli, njerëzimrasi që nga fillimi, ka po të njëjtën plan ogurzi për t'i larguar njerëzit nga Perëndia e dashurisë dhe i vërtetës dhe t'i kthejë në një turm pa bari, pa Zotin, dhe kështu ai e ka të lehtë t'i kontrollojë ata dhe t'i drejtojë drejt një feje të gënjeshtër, një feje të përbotshme, ku në krye të saj do shfaqet Antikrishti, i cili, siç thotë shkrimi i shenjtë, do të vijë për të provuar besimin dhe moralin e njerëzve pak përpara se të shfaqet Krishti për herë të dytë. Apostulli Pavli na thotë: askush të mos ju gënjej kursesi, sepse ajo ditë nuk do të vijë, pa ardhur më përpara rënja dhe pa u shfaqur njeriu i mëkatit, i biri i humbjes. Ardhja e tij Paulli do të bëhet me anë të veprimit të Satanait, bashkë me çuditëra, shenja dhe mrekulli të rreme. Dhe nga çdo mashtrim likësie për ata që do të humbasin, sepse nuk pranuan të duan të vërtetën për të qenë të shpëtuar. E prandaj Perëndia do të dërgojë atyre një gabim që do të bëjnë të gabojnë që t'i besojnë gënjeshtrës, që të dënohen të gjithë ata që nuk i besojnë të vërtetës, por përqafuan likësinë. Prandaj të dashur me Krishtin, bëni kujdes, sepse të gjitha këto gjëra që po shfaqen në botë nuk janë të rastësishme. Janë pjesë e një skenari të madh dhe po na tregon se po shkojmë drejt një fundi të pashmangshëm dhe po shkojmë drejt ditës së madhe të gjyqit të madh, ku Zoti Jezu Krisht do të vijë për të gjykuar të gjithë njerëzit. Por para se të arrijmë asaj dite do kalojmë në provën e madhe, ku djalli do të dalë nga humnera, nga nën toka ku ka qenë i burgosur prej shekujsh dhe ai do të ngrejë të gjithë forcat e errta dhe vetë ai pra do futet brenda njeriu tek Antikrishti për të mashtruar gjithë njerëzit, për t'i çuar në humnerën e humbjes. Prandaj duhet të qëndrojmë mirë, të qëndrojmë me besim në vendin që na ka caktuar Perëndia, në traditat tona të krishterë, në besimin ton të krishterë, dhe mos pranojmë asgjë që nuk është e krishterë, asgjë e cila vjen nga idhujt, vjen nga paganizmi, dhe vjen nga herezitë. Prandaj, shikoni çfarë thotë shkrimi i shenjtë. Dilni nga mesi i tyre dhe ndauni prej tyre, thot Zoti, dhe mos prekni asgjë të ndyrë, dhe unë do t'ju pranoj. Do të jem si një atë për ju dhe ju do të jeni për mua bijt dhe bijat, thot Zoti i plotfuqishëm. Dhe në fund, Ungjillori Joan në letrën e tij na thotë: ne dim se jemi nga Perëndia
dhe se gjithë bota dërgjën në lehtësi. Po ne dim se biri i Perëndis erdhi për na dhënë të kuptuarit që ne të njohim atë që është i vërteti dhe ne jemi me të vërtetin, me birin e tij Isu Krishtin. Ky është i vetmi Perëndi dhe jeta e përjetshme. Dhe e mbyll letrën Ungjillori Johan: djema, ruani veten nga idhujt. Këtu mendoj ta mbyllim edhe ne këtë emision për të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, mirupafshim.